Do duhet u lexoja disi në mënyrë sa më të shpejtë dhe shpresoj në disa përgjigje koncize, pikërisht ato mesazhe që na dërgon publiku. Po mundojmë të përzjedh në kohë reale, zonja ministre. Atëherë, një qytetar thot: "Përshëndetje, prindërit e mi që janë pensionistë, është djegur bileta e kthimit për arsyen e virusit. Për ne është e pamundur të çojmë në Romë ose Milano pasi nuk na lejohet. A është planifikuar në një linjë tjetër brenda Italisë, Verona për shembull?" Fatkeqësisht nuk kemi mundësi që të planifikojmë linja tjera brënda Italisë. Kemi kërkuar nga aviacionit civil italian tre aksese, një në veri që është Milano, një në qëndër që është Roma dhe një në jug që është Bari. Kështu që, biles për të thënë të drejtën, Bari nuk ka pasur në i numër shumë të madhë kërkesat, pavarësisht se rezulton të ndryshë në listë. Sot kanë ardhur nga 98 pasagjerë të deklaruar, kanë ardhur 94, kështu që dy destinacionet që do vazhdojmë me Italinë do jetë Roma dhe Milano. Nuk është e mundur në këtë moment, ky është një operacion shpëtimi. Nuk është e mundur që ne të shkojmë në çdo destinacion, e kuptoj vështirësinë e Italisë, për të thënë drejtën unë jam kontakt vetë me njerëzit, flas me ta në telefon, kryeministri gjithashtu, përveç të gjitha vajzave që tashmë kryejnë brenda ministrisë rolin e një call centeri dhe i përgjigjen nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 18 të pasdites të gjithë njerëzve të cilët kërkojnë kontaktojnë për pyetjet që kanë, për problematikat që hasin, por është e pamundur që ne të përgjigjemi çdo qyteti në Itali me destinacion avioni, është e pamundur. Ju lutem pyetjen e ministre nëse do të ketë një fluturim më ri abdesimi nga Arabia Saudite. Në komunikimet me ambasadën shqiptare në Riad na është thënë që janë në pritje të udhëzimeve nga Ministritë e Linjës. Në dijenin tuaj do shkoni aq larg? Jo. E kemi diskutuar dhe sot, e kemi diskutuar me kryeministrin pasi një grup studentësh që ndodhen atje, kanë kontaktuar edhe kryeministrin, kanë kontaktuar dhe mua. Është e pamundur për ne që të aksesojmë Arabinë Saudite, po mundohemi që të gjejmë një zgjidhje për t'i afruar studentët që ndodhen atje në një nga destinacionet europiane dhe më pas merë Albanin për t'i sjellë në Shqipëri, po punojmë për rastin. Pyetjeni, zonjën ministre, pse vini sistemi online kur nuk ju funksionon asnjë % kësë sistem dhe pse duhet të marrë vetë personin e hotelit për të rezervuar hotelin pasi punëtorët e linjës online thonë nuk na funksionon sistemi, lidhuni vetë me hotelin si kur po ikim në plazh. Një punëtor tjetër thot, data 25 është për ato që nuk ka ikur në datë 21. Një tjetër thot, formulari online është sa për të parë sa veta duan të kthehen. Vini sistemi online dhe ato nuk funksionojnë. Është një qytetar që shkruan. Atëherë, sistemi online e nxorët pak më parë, ju në ekranin tuaj, të gjithë procedurën se si duhet të funksionojë. Sistemi online i Air Albanias në momentin e aksesimit, më pas hyrjen në faqen në rubrikën riadhësime, kalohet me njëherë tek linku i hoteleve. Dhe aty fillon procesimi. Si që thash dhe në fillim, duke qënë se e kemi hasur këtë problematik, hotelet nuk janë të përgatitur a sistemet e hoteleve, pavarësisht modifikimeve që bën javën e fundit për të përgatitur për këtë valë, janë sistemet të cilat janë përgatitur për grupe turistësh dhe jo për një dyndje të 3.000 personave të cilat mundohen në të njëtin moment që të prenotojnë. Me gjitha të, nga qëfar kam djekur unë gjatë gjithë dy ditëve të fundit, sistemet sot funksionojnë shumë më mirë se ditën e parë, pasi është kolauduar procesi dhe pasi le themi edhe njerëzit, si që ju thash në fillim, hynin të gjithë. Pa patur akoma një destinacion, për shembull edhe njerëz nga Belgjika, prenotonin hotel, pa patur akoma destinacionin e publikuar. Por kam përshtypjen që janë më të qartë edhe qytetarët që duan të kthehen tashmë, edhe hotelet kanë marrë masat për të pasur kapacitete më të mëdha elektronike për t'u përgjigjur fluksit. Përveç Parisit, çdo linjë tjetër mund t'i shikoni në ekran, janë me emër dhe mbiemër gjitha këto mesazhe. Përveç Parisit, çdo linjë tjetër i ka patur të rezervuara vendet. Pse i gënjeni njerëzit ju? Nuk u thoni të vërtetën që listat janë të mbyllura? Në fakt e kam heshtu, e kam hasur në disa mesazhe këtë ide, pra njerëzit mendojnë që aplikimet është e kotë të bëjnë se listat se kush do të vi janë të mbyllura.
Po, eni, listat se kush ka ardhur, njerëzit i keni të thjeshta për të gjetur, sepse ndodhen në për hotele, dhe ata nuk janë as me mish, se nuk është proces ky për mish. Por ajo që unë kuptoj, është ngarkesa emocionale e gjithkujt që ndodhet në një pamundësi sot, dhe ndodhet larg shtëpis, diku në botë, dhe frustrimi që me qënë se nuk e gjejmë një bilet, atëre këto janë dhënë me mikë. Këto nuk janë bileta që jepen poshtë banaku, duhet një kod i cili prodhohet në momentin që merret hoteli, pra është një cikël elektronik, ti duhet prenotosh hotelin, prodhohet kodi dhe me kodin ti futesh tek faqa Air Albanias sërish për të prenotuar biletën. Nuk kanë qenë të mbyllura, Parisi është një destinacion me më pak kërkesa. Pra, deri në moment fundit, unë nuk e di se sa është tani, por deri në moment fundit ka qënë 97 apo 98 persona dhe janë dhe 35-36 vëndet fundit. Kështu që Parisi nuk ka pasur kërkesën që ka Roma. Roma ka mbushur në këtë moment që flasim, dy avion plot dhe po përgatitemi për ushtimin e tret. Pra, kse vajzës ka Parisi, do t'i themi, Milano, mund t'i themi kërkesën... të vazhdoj të aplikoj, se mund të ketë vënde. Vajzës nga Parisi, domethënë është një vajzë e cila ka ngelur pa vend nga Parisi. Po, ajo që shkruan, ajo që shkruan këtë mesazh për këtë ankohet, thotë që ju listat i keni mbyllura. Vajza thotë që jo, vajza thotë përveç Parisit, çdo linjë tjetër i ka pasur të rezervuara vendet. Pra, vetëm Parisi ishte i kollajshëm për tu. Po, saktë, saktë. Por ndërkohë që të tjerët janë problematik. Kështu që vajza, besoj është nga një destinacion tjetër, por vajza të qëndrojnë kontakt me ne, ne nuk kemi lënë asnjë vajzë dhe asnjë djalë në rrugë. Unë kam folur vetë, sidomos vërej që studentët janë më shumë, ndoshta janë dhe më në vështirësi sepse janë vetëm, janë pak më të ngarkuar. Unë kam folur me ta, me të gjithë ata që kanë probleme dhe të gjithë do t'i ndihmojmë, të gjithë do kthehen në shtëpi e kuptojmë problematikën dhe me çfarë po hasen. Zë ministre, duke qenë se po shkojmë në fund, ju kërkoj disa për mundësi për përgjigje, kështu që sa më koncizet kemi mundësi t'i lexojë të gjitha. Thjeshtoni, thotë dikush tjetër, mënyrën e prenotimit, duke qenë se jam një person, pse duhet të prenotoj vetëm dhomë 3-sh apo 4-sh, pasi dhomat tek e ishin publikuar kot, se as i bëje fjalë të aplikoje. Ndodhem në Gjermani dhe mos e mbyllni vetëm me një udhtim riadhësimin sa për show. Unë vazhdoj të them të njëjtën përgjigje. Kuptoj ngarkesën e këtyre njerëzve. Ktu nuk ka të bëj për show, sepse nuk kemi për t'i dhënë show askujt. Jemi duke sjellë shqiptarët në shtëpitë tyre, nuk e shoh ku është pjesa e showt. Në ndërkohë, të gjithë shqiptarët, të cilët i është dashur për shkak se dhomat nishe, siç u thash, këto janë hotele, mund të jenë konsumuar, atyre do t'ju rimbursohet çdo qindark. Pasi edhe shteti shqiptar që do subvencionoj pjesën e akomodimit, që tham 14 eurot, pasi i karantinuar i paguam vetëm kuotën ushqimore, që është 7 eurot, ne do paguajmë si pas listës që policia e shtetit do të regjistroj në kufirin shqiptar, në hyrje pra. As listën e nisjes jo, pasi ka edhe raste që jo të gjithë pasagjerët vinë. Për shembull, lista e barit sot ka qenë me 98 persona, por kanë ardhur 94. 4 nuk janë shpashur në aeroport. Kështu që ne hotelet do t'i kompensojmë për pjesën e akomodimit si pas listës së policisë së shtetit në kufi pra në Rinas. Kështu që edhe personat që kanë qenë vetëm në dhomë do t'i kthehet çdo qendar në rast se hoteli i ka çarxhuar më tepër gjatë procesit elektronik. Për këtë janë qetë, do kenë 14 ditë në hotel dhe do t'i mbyllin të gjitha. Perfekt, sepse kjo ishte një pyetje që e kam riverifikuar në disa mesazhe, pra ishte kategori. Përshëndetje, ju lutem, pyetja ime për zonën Balluku, çfarë do bëhet me riadhësimin për ne që ndodhemi në Zvicër? Zvicra është destinacion, më dëgjoni zë ministre? Po, tani sepse më shkëputët një moment, Zvicra nuk është destinacion, për të thënë të drejtën, pasi edhe numri i kërkesave nga Zvicra nuk në rezulton i lartë, me gjitha të shpresojmë nëse Zvicra mund të aksesoj Parisin, apo Zvicra mund të aksesoj nëse do kualifikohet Brukseli me kërkesën e lartë që ka si një destinacion për të kryer gjatë javës të ardhshme. Për momentin, Zvicra nuk në rezulton. Përshëndetje, kam familjar në Gjermani, kanë rezervuar hotelin, por nuk ka patur vend avioni më datë 21. A do ketë datë tjetër fluturimi për nga Gjermania në drejtim të Tiranës?
Patjetër, Frankfurti do ketë një datë tjetër fluturimi, do ta ketë brenda kësaj jave. Pra, para datës 25, që është dita e shtunë, do të kemi një fluturim tjetër nga Frankfurti. Do me thënë, po të shikosh mesajet janë nga më të ndryshmet dhe se cila problematik do një vëmëndit veçantë. Sigurisht që unë përzgjodhë disa për tyre që mund përbëni kategori, pra shqetësime që i kanë shumë prej qytetarëve që duan të kthehen, sepse pyetjet e tilla për shembull mund t'i marrim me ditë, ndoshta s'i japim përgjigje. Ja po lexoj. Kam një pyetje për ministren, më ka ardhur vëllai dhe motra për vizitë në fillim të marsit, këtu ku banojnë në Toronto, në Kanada, ku fitu mbyllën dhe ata ngelen këtu ndërkohë që të dy fëmijët i kanë në Tiranë. Mund të ketë një zgjidhje për ne? Besoj të tilla merrni dhe ju pafund. Zgjidhja është Frankfurti. Eni, zgjidhja është Frankfurti, shpresoj të më dëgjojnë. Ose rasti i Romës, nëse vazhdon akoma Toronto të shkojnë në Romë, por për këtë nuk kam informacion, kam informacion që Toronto shkon në Frankfurt. Kështu që udhëtimi tjetër i Frankfurtit do jetë në fundjavë. Nuk e kemi përcaktuar akoma pra saktësisht, kështu që do jetë e mundur që nga Toronto të aksesojnë Frankfurtin dhe të vinë në Shqipëri patjetër. Është e nevojshme, domethënë. Nga Malta pyet dikush tjetër, po i bëj këto pyetje për t'i dhënë përgjigje disa personave që shkruajnë dhe pse jo, janë fate njerëzore, le të marrin një përgjigje nëse mundemi. Si mund të shkojmë nga Malta në Itali, thot dikush, për t'u riadësuar në Shqipëri? Shteti maltezi ka mbyllur kufit, a mund të ndihmoj shteti ynë duke na mundësuar vajtje në Itali? I marrim vetë për si për shpenzime, thot ky person. Nga Malta ka disa shqiptar, ka mbi 20 shqiptar që ndohë dhe në Malt, nga që më rezulton mua, ne nuk ndërhym dot dhe nuk i kryojm dot akses nga Malta në Itali, pasi këto janë politikat e se cilit shtet, përsi në rastin e shtetit shqiptar, pra as kush si mund të ndërhym të Malta për të na vendosur ne kushte të riadësimit, ndërkohë që sigurisht ne mund t'i aksesojmë këta njerëz nga Roma, ose nga Bari, ose nga Milano, por e rëndësishme është që ata të afrohen diku në Europë. E kemi diskutuar këtë, për ne është e pa mundur, jemi munduar është si rasti Egjiptit, me gjitha ato jo kaq shqetësues, pasi familja që ndodhet në Aleksandri me të vërtet duhet evakuar nga atje, ndërkohë që rasti i Maltës është, ndoshta, mund të gjendet një zgjidhje, ne jemi në kontakte me ambasadën italiane këtu, për të parë një mundësi se si kur ata riadësojnë në qytetarët e tyre, të ketë mundësi që të marrin dhe shqiptarët që ndodhen në Malë, për të na i sjellë në Romë.